Unë jam Flamur Shala nga firma Focus Strategik GmbH në Lucern dhe japim sim online në matematik, po vazhdoj me këtë shembull. Na jem të permutacioni me përsëritje, kem 4 shifra unike, 1, 2, 3 dhe 4. Në videon e kaluar kem pasë se këto 6 parat po përsëritin ko poshtë. A dhe vazhdojmë, a kontrollojmë nëse 3, 1, 1, 4 përsëritet. Nëse gjejmë përsëritjen, e kemi këtu, një, do të thonë, kemi dy fish, ana po dojmë. A detyra është 0 maksimumin e targave, a targa unik me 4 numra 1 2 3 4. A dhe këtu kur e kemi këtu 3 1 1 4 dhe ka poshtë, nuk kemi, do të thonë, nuk është më numër unik. A sepse kësaj radhe i kemi ende 4 numra, a, 1, 1, 3, 4, por nishën e kemi 2 herë, dyshën nuk e kemi ma. A, dhe në videon e kalum i kemi zavendësu çdo dysh me nishë. Dhe kemi të 3, 1, 4, 1, dhe 3, 1, 4, 1, ka poshtë. Pastaj vazhdojmë 3, 4, 1, 2, apo 3, 4, 1, 1, a, ku e gjejmë këtë, gjejmë ka poshtë. Pastaj 4, 1, 1, 3, a, është këtu. 4, 1, 3, 1, e gjejmë ka poshtë. Dhe 4, 3, 1, 1, e gjejmë edhe jërë këtu. Na sa për e përsëritje i kemë. E sa renditje unike i kemë, apo sa targat makinave mundë me nxerë, këtu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12. Targa, po e shojmë se është korekt me këtë formulen, dhe më thonë me rezultatin të cilën e kemë nxerë nga formula në video në kaluar. Për videon e ardhshëm provojmë me nxjerr një shablon, do të thonë për ekstra, po vetëm për këtë, vetëm për rastin e 4 elementeve, në të cilat ka përsëritje, përmes gjithë pastaj këto 4 detyra, ndoshta pastaj shtojmë edhe disa detyra me pasi po e krijoj shablonin për këtë për permutacione me përsëritje, ne mund të zgjedhë disa detyra.